Edhe pse është perceptim, unë mendoj që qytetarët janë dy kategori. Janë ata që e përjetojnë dhe ata që e perceptojnë. Përjetojnë ata që bien në kontakt me ato që mund po e quaj korrupsion i vogël, pra rrushfetët që duhet paguajnë për të marrë ca shërbime, gjobat e padrejta me të cilën përballen si pasojë e zyrtarëve të administratës të korruptuar. Këta janë ata që e përjetojnë personalisht, ke njerëzit e njohur në familje. Ata që e perceptojnë janë ata që informohen për koncesione të mëdha. Këtu qytetari nuk nxjerr gjë nga xhepi, kur dëgjon për një tender rruge që kushton X miliard lek apo projekte të tjera të mëdha, për cilat ka gjithmonë dyshime nga pas për shkak të mungesës transparencës. Pra mendoj që nuk është edhe tërësisht perceptim, është edhe përjetim. Ajo që mendoj që do duhet të ndodhë tani është qeveria do duhet të përballet realisht me këtë problem. Dhe të referohemi edhe ceremonisë së përurimit të qeverisë së re, kishim një agresivitet të kryeministit drejtuar një niveli jo të ulët të administratës, duke folur për drejtora që është ndruar në pashallar kafenesh, për njerëz që i rrethojnë si suit që përfitojnë prej tyre, që u bin qafë qytetarëve të thjeshtë, kështu me radhë. Pra, bie dakord. Si bën pjesë në një nga ata që bën pjesë 57%, domethënë të paktën jo të 0.4% që bie. Po bie dakord. Ministri mund të jetë edhe një vetëm tek pull që mendon që s'ka korrupsion. Unë po flas për 92%. Jo, pra sa retorike që po citon. Unë po Juli po thotë edhe kryeministri tek 92% që mendon që ka shumë korrupsion. Mendoj që edhe ai mendon që ka korrupsion. Dhe sa i edhe mund ta di, vetë se ta mendoj. Absolutisht, nëse ka një perceptim që vjen në studiot përmes këtyre sondazheve, një qeverisje normale, dhe Edi Rama është nga ata njerëz që ka ecur gjithmonë duke ditur të vërtetën, pavarësisht nëse e ka bërë apo s'e ka bërë publike, por e ka ditur përmes cilës ka ndërtuar edhe strategjit për të ecur, mendoj që o do duhet përballet, o do paguaj koston.